Në seancë të jashtëzakonshme qeveritare u mor vendim për të ulur TVSH-n për benzinat dhe dizelin. Ulja nga 18 në 10% do të nisë në mesnatë ndërmjet të hënës dhe të martës dhe kjo duhet të kontribuojë që të mos ketë rritje të çmimit të benzinave, ndërsa çmimi i dizelit të rritet deri në 3 denar. Masa u mor sepse sipas llogaritjeve, nga nesër benzina do të duhej të rritej për 6.5, ndërsa dizeli për 10.5 denar. Kryeministri Heresian Mickoski pret që ky vendim i qeverisë të zbatohet menjëherë. Очекуваме дека регулаторната комисија во текот на утрешниот ден ќе има во предвид оваа одлука на владата и со тоа нема да ја зголеми цената на бензините, односно ќе се движи во рамките на пресметките за дизел горивата согласно методологијата која што е досега вообичаена и усвоена од страна на регулаторната комисија. Mickoski thotë se shteti ka derivate të naftës si në rezerva shtetërore ashtu edhe te kompanitë private. Niveli i tyre monitorohet çdo ditë dhe sipas nevojës do të veprohet. Ai theksoi se shumë ndihmë ka dhënë edhe funksionimi i tubacionit Selanik Shkup. Мислам дека е многу важно да се каже, а тоа е дека конечно продуктоводот, нафтоводот ни е оперативен и таму имаме количини. И во него имаме количини на нафта и нафтени деривати, така што од сите аспекти сме во овој момент обезбедени. Ai njoftoi se në këtë moment edhe pse gati 10% e sasisë së karburanteve e blejnë banorët e vendeve fqinje, nuk do të ketë ndalim që ata ta bëjnë këtë edhe më tej. Значи, одаа Македонија која што беше на колена, која што коленичеше, за да добие некаква донација, сега рефлектира стабилност и представува фактор на сигурност за граѓаните од суседните земји. Но се разбира, доколку дојде до предизвик таков, се разбира дека ќе донесеме одлука во која што ќе го ограничиме конзумот, ќе го ограничиме и износот. Gjithashtu, gjendja rreth furnizimit me energji elektrike është stabile, sepse ka mjaft qymyr për tec Manastir ku funksionojnë 2 blloqe, si dhe për tec Oslomej. Të martën në seancën e rregullt, qeveria do të miratojë një sasi të vogël mazut për nevojat e centraleve. Gjithashtu, potenciali hidro është 40% i maksimumit dhe pritet të rritej më tej. Është siguruar gaz për tërë muajin prill, që do të thotë se ngroja e banorëve të Shkupit do të zhvillohet pa ndërprerje. Masa me TVSH-n e ulur do të zgjas 2 javë.